Cátedra histologísima, embriologia, Faculdade de Mixis, Universidade de Pristina. Individual caracterizat me număr de vogel de celizave, de vendosura în sfânt de materiale de bolșum iași celizor. Materiale iași celizor përfshin strukturat fibrilare, apo fiet, dhe lëndën bazale. Individual klasifikohet në bazë të tipit të qelizave përbërse, llojit të fijeve dhe veçorive të lëndës bazale. Tri tipet themelore të indit lidhor janë indi lidhor embrional, indi lidhor dhe indi lidhor i specializuar. Zakonisht kur flitet për indin lidhor në histologji, apo në anatomi, apo në anatomi patologjike, si dhe në kirurgji, kur flitet për indin lidhor, në kuptohet ose mendohet për indin lidhor në këtë grup tipin e dytë të indit lidhor, pra indi lidhor. Indi lidhor embrional është prezent në embrion dhe në kordonin umbilikal. Ky tip i indit lidhor klasifikohet në dy subtipe: indin lidhor mezenkimal dhe indin lidhor mukoid. Indi mezenkimal ose mezenkima gjendet në embrion, përbëhet nga qelizat e vogla të sërgjatura me dukje uniforme. Përmes gjatimeve citoplazmatike, këto qeliza kontaktojnë me njëra tjetrën. Në pikat e kontaktit komunikojnë përmes lidhjeve komunikuese ose gap junctions. Hapësira jashtë qelizore është dominuar nga lënda bazale. Strukturat fibrilare janë të pakta dhe kryesisht të përbëra nga fijet e holla të kolagjenit dhe fijet retikulare. Pra, në këtë foto mikroskopike i shohim qelizat e stërgjatura të indit lidhor mezenkimal. Në qendrë shohim bërthamën ovale me kromatin homogjene dhe i kemi zgjatimet citoplazmatike, pra citoplazm eozinofile me ngjyrë rozë. Kurse gjithashtu shohim këto vijat e valzuara të kolagjenit, kurse sfondi i bardhë, pra paraqet lëndën bazale. Indi lidhor mukoid është prezent në kordonin umbilikal. Është i dominuar nga lënda bazale, e cila ka veçori gjelatinoze apo viskoze, e përbërë kryesisht nga acidi hialuronik. Kjo substancë ndryshe njihet me emrin gjelatina Wharton. Qelizat e stërgjatura të këtij indi i përgjojnë fibroblasteve. Fijet e kolagjenit janë të ralla edhe të holla. Disa nga qelizat e izoluara nga qeliza Wharton kanë aftësi që në kondita të caktuara të diferencohen në osteocite, kondrocite, adipocite dhe qeliza neurale. Këto qeliza quhen qelizat mezenkimale AM dhe mund të kenë aplikim terapeutik në të ardhmen. Pra qelizat mezenkimale që i shohim në gjelatinën Wharton janë këto, qelizat të stërgjatura, ku shohim bërthamën në qendër, formë ovale me kromatin homogjene dhe i shohim disa zgjatime të holla citoplazmatike. Njëkohësisht identifikohen fijet e holla të kolagjenit këtu, kurse sfondi i bardhë, pra paraqet lëndën bazale. Shohim një kapilar të degëzuar këtu, ku identifikohen eritrocitet brenda në lumen, kurse këto bërthama janë bërthamat e qelizave endoteliale, të cilat bëjnë murin e kapilarit. Indi lidhor dohet në dy subtipe. Pra tash kemi të bëjmë me indin lidhor, grupin e dytë të indit lidhor, dhe indi lidhor ndahet në dy subtipe: indi lidhor fije shkrifte dhe indi lidhor fije ngjeshur. Indi lidhor fije shkrift karakterizohet me fije kolagjene të holla dhe të ralla, të vendosura në sfond të lëndës bazale të bollshme. Është tipi më i përhapur i indit lidhor në trup. Ky lloj indi gjendet nën epitelet që mbeshin sipërfaqen e jashtme apo sipërfaqet e mbrendshme të trupit. Gjithashtu i rrethon qelizat epiteliale të gjendrave, organeve, gjendet përreth enëve të gjakut, nervave dhe muskujve. Ka konsistencë viskoze apo gelatinoze dhe luan rol të rëndësishëm në difuzionin e oksigjenit dhe lëndëve ushqyese nga enët e vogla të gjakut drejt qelizave, si dhe difuzionin e dioksidit të karbonit dhe mbeturinave metabolike nga qelizat drejt enëve të vogla të gjakut. Ky end është mediumi ku bakterit apo agjensët tjerë patogen takohen me qelizat mbrojtëse të sistemit imun të organizmit.
Përveç fijeve kolagjene dhe lëndës bazale, në përbërjen e këtij indi marrin pjesë edhe disa qeliza, të cilat mund të klasifikohen si qeliza të përhershme apo qeliza të përkohshme. Në anën e majt kemi një vizatim të indit lidhor, respektivisht strukturave fibrilare dhe qelizore që i gjejmë në indin lidhor fije shkrift. Shojmë këto vija më të trasha, këto janë shiritat e kolagjenit ose fijet e kolagjenit. Disa fije më të holla të kaltërta janë fijet elastike, poshtë djathtas shohim fijet retikulare që aranzhohen form rjete. Gjithashtu e kemi disa edhe disa elemente qelizore, si që janë makrofagët, fibroblastet, disa plazma qeliza, kemi këto një neutrofil, një eozinofil, më falni, një neutrofil, disa qeliza vjamore ose adipocite, ku vjetre vakuola e madhe citoplazmatike e ynë e mbushur me trigliceride e verdhë dhe bërthama e spostuar në periferi. Kemi edhe disa limfocite. Identifikohet gjithashtu një enë e gjakut këtu, të themi një arteriol me të kuqe, apo dhe një venul me të kaltërt. Sfondi në prapavi i takon lëndës bazale. Në anën e djathtë kemi fotografi mikroskopike, ku shohim fijet e kolagjenit, më të trasha pak, pas të fijet e holla të elastinës, ose elastike, e gjejmë një kapilar për së gjati, ku shohim në këto pikat e kuqe që prezentojnë eritrocitet brenda, eritrocitet intraluminale, pastaj shohim bërthamat e qelizave të ndryshme të indit lidhor, ku bëjmë pjesë pra fibroblastet, makrofagët, do një limfocit plazma qeliza, dhe disa qeliza me citoplazmë të kuqe që paraqesin mastocitet. Indi lidhor fije ngjeshur është tipi i dytë i indit lidhor dhe indi lidhor fije ngjeshur ka më pak qeliza dhe më shumë fije në krahasim me indin lidhor të shkrift. Ekzistojnë dy tipe të indit lidhor fije ngjeshur, ndaj indi lidhor fije ngjeshur i çrregullt dhe indi lidhor fije ngjeshur i rregullt. Indi lidhor fije ngjeshur i çrregullt është i dominuar nga fijet e ngjeshura të kolagjenit të aranzhuara pa ndonjë orientim të veçantë. Qelizat janë të rralla dhe kryesisht fibroblaste. Lënda bazale është e pakt. Ky lloj indi lidhor është prezant në dermisin retikular, periost, perikondrion, kapsulat artikulare dhe submukozën e traktit tretës. Në këtë foto mikroskopike, shohim fijet e trasha të kolagjenit të orientuara në mënyrë të çrregullt, pra në drejtime të ndryshme, dhe ndërmjet këtyre fijeve të trasha të kolagjenit identifikon disa fibroblaste. Këtu i shohim në fakt vetëm bërthamat e fibroblasteve të aranzhuara gjithashtu në drejtime të ndryshme. Dhe sfondi i bardhë këtu është lënda bazale. Indi lidhor fije ngjeshur i rregullt aranzhohet si shirita të ngjeshur të kolagjenit të gjerësisë së ndryshme me orientim paralel. Qelizat janë të rralla dhe kryesisht fibroblaste të vendosur ndërmjet shiritave të ngjeshur dhe paralel të kolagjenit. Lënda bazale është e pakt. Ky lloj indit lidhor formon tendinet, ligamentet, aponeurozat dhe stromën e kornesës. Indi lidhor fije ngjeshur i rregullt përveç fijeve të kolagjenit përmban edhe disa fije elastike, posaçërisht në disa ligamente për rreth vertebrave. Në foton mikroskopike shohim fijet e trasha të kolagjenit të aranzhuara në formë paralele njëra me tjetrën dhe ndërmjet tyre i shohim bërthamat e fibroblasteve të cilët janë të komprimuar dhe në këtë sasi të dendur të kolagjenit. Pra, këto janë bërthamat e fibroblasteve. Dhe në mes e gjejmë një kapilar i cili kalon e në mënyrë horizontale, ku kemi eritrocitet brenda dhe këtu e kemi një neutrofil dhe në periferi gjejmë bërthamat e qelizave endoteliale të cilat i ndërtojnë murin e këti kapilari. Në indin lidhor të specializuar, bëjmë pjesë indi dhjamor, indi kockor, indi kërcor dhe indi hematopoetik.
Këto tipet e indit lidhor të specializuar dhe të shtjelua në kapituit përkatës. Tani disa fjalë për fijet e indit lidhor. Fijet e indit lidhor janë fijet e kolagenit, fijet elastike dhe fijet retikulare. Këto hasin në proporcione të ndryshme varësisht nga veçoritë strukturale dhe funksionale të indit lidhor përkatës. Në tekstin vijues, hap pas hapi do t'i përshkruajmë tri entitete: molekulën e kolagenit, fibrilin e kolagenit dhe thijen e kolagenit. Molekula e kolagenit është heliks i trethisht i ndërtuar nga tri vargje polipeptidike të emërtuara si vargje alfa, të cilat janë të mbështjellura rreth njëra tjetrës dhe të lidhura përmes lidhjeve hidrogjenore. Këto vargje karakterizohen me përsëritje të shpeshtë të tripletit hidroksiprolin ose hidroksilizin, glicin dhe prolin. Në këtë heliks, në skajt e hidroksilizinës, zakonisht ngjiten grupet karbohidrate duke e shëndruar atë në glikoproteinë në aspektin biokimik. Vargjet alfa të cilat e ndërtojnë heliksin nuk janë të gjitha të njëjta. Ato dallojnë në gjatësi prej 600 deri në 3000 aminoacide. Deri tani janë përshkruar së paku 42 tipe të vargjeve alfa. Këto kanë origjinë nga gjene të ndryshme që gjenden në lokacione të ndryshme kromozomale. Ekzistojnë rreth 29 tipe të ndryshme të kolagenit, varësisht nga kombinimi i vargjeve alfa në heliksin e trefishtë. Këto tipe të kolagjeneve emërtohen me numra romak prej 1 deri në 29 sipas kronologjisë së zbulimit. Molekula e kolagjenit mund të jetë homotrimerike, e ndërtuar nga tri vargje identike alfa, apo heterotrimerike, e ndërtuar nga vargje të ndryshme alfa. Molekula e kolagjenit në aspektin tridimensional ka kokën dhe bishtin. Sinteza e kolagjenit në indin lidhor bëhet nga fibroblasti, kurse në indin lidhor të specializuar bëhet nga qelizat muskulare, nga osteoblasti, kondroblasti dhe pericitet. Kolagjeni laminës bazalis prodhohet nga qelizat epiteliale. Fibrilet e kolagjenit formohen përmes procesit të polimerizimit të molekulave të kolagjenit. Në çdo fibril të kolagjenit, molekulat e kolagjenit polimerizohen duke u radhitur kokëbisht në aspektin gjatësor. Një polimer i tillë bashkohet lateralisht me polimere tjera të ngjashme. Pra, me polimerizimin e molekulave të kolagjenit në drejtim kokëbisht dhe bashkimin e disa polimerëve lateralisht krijohet fibrili i kolagjenit. Forca tërheqëse e fibrileve të kolagjenit sigurohet nga lidhjet kovalente ndërmjet molekulave të kolagjenit në radhët fqinje e jo nga lidhjet kokëbisht të vargut gjatësor të molekulave. Në mikroskopi elektronike dihet re se në aspektin gjatësor, fibrilet e kolagjenit janë të organizuara në segmente përsëritëse, banding pattern, që kanë gjatësi 68 nanometra. Ky organizim segmentar që shihet në mikroskopi elektronike është nga depozitimi i osmiumit në hapësirën ndërmjet kokës dhe bishtit të molekulave të kolagjenit në secilin varg fqinj. Fibrilet mund të jenë të trosha 15 deri 20 nanometra të individor embrional e deri 300 nanometra të individor fjengjeshur i rregullt, për shembull i tendineve. Fibrilet e kolagjenit zakonisht përmbajnë më tepër se një lloj të molekulave të kolagjenit. Ekzistojnë disa klasë të kolagjenit varësisht nga sekuenca aminoacideve në molekule dhe mënyra se si ato polimerizohen. Këto klasë janë kolagjenet fibrilare, tipet 1, 2, 3, 5 e të tjera, kolagjenet fibrilare të asociuara, tipet 9, 12, 14 e të tjera, kolagjenet rjetë formuese, tipet 8 dhe 10, kolagjenet transmembranore, tipit 13 e të tjera, multipleksinet, tipet 15, 18 dhe kolagjenet e membranës bazale që janë tipet 4, 6 dhe tipi 7. Në këtë foto mikroskopike, shohim fijet e kolagjenit të cilët janë të përbërë nga duajt e fibrileve të kolagjenit. Pra, kurse në zmatim më të madhë, i shohim fibrile të kolagjenit me këtë teksturën segmentale të tyre. Fijet e kolagjenit formohen përmes bashkimit të fibrileve të kolagjenit në duaj,
Qindra apo mijëra fibrile të kolagjenit bashkohen për të formuar një fije tipike të kolagjenit, e cila për nga rezistenca të enzime karakterizohet me atë të çelikut. Disa fije delikate, si për shembull fijet retikulare, formohen me bashkimin e rreth 10 fibrileve të kolagjenit. Fijet e kolagjenit në mikroskopi optike, pas ngjyrimit rutinor, hematoksilin dhe eozin, prezentohen si vija të valezuara eozinofile të kuqe, të trashësisë së ndryshme me gjatësi të papërsaktuar. Në mikroskopi elektronike, duken si duaj të fibrileve të kolagjenit. Fijet retikulare. Fijet retikulare ndërtohen nga rreth 10 fibrile të kolagjenit tip 3. Fibrilet e kolagjenit, të cilat ndërtojnë fijet retikulare, janë të holla rreth 20 nanometra dhe tregojnë një aranzhim të degëzuar, pra nuk organizohen në formë të duajve. Për këtë arsye, emërtimi retikulare. Fijet retikulare nuk mund të identifikohen në ngjyrimet rutinore. Fijet retikulare nuk, zakonisht mund të vizualizohen përmes metodave speciale të ngjyrimit, siç është ngjyrimi PAS ose periodic acid sheath. Gjithashtu, për shkak të faktit se janë argjirofile, mund të vizualizohen përmes metodave të impregnimit me argjend, ku prezentohen si vija të holla të zeza. Fijet retikulare formojnë rrjet të shkrift për rreth qelizave muskulare, nervave, enëve të gjakut, adipociteve dhe organeve glandulare dhe tubulare. Gjithashtu, gjenden në lamina retikularis të membranës bazale. Fijet retikulare formojnë shtratin delikat të qelizave të indit hematopoetik dhe organeve limfatike me përjashtim të timusit. Fijet retikulare sintetizohen nga disa tipe të qelizave të organizmit. Shumica e fijeve retikulare prodhohen nga fibroblastet. Në palcën kockore, shpretkë dhe nyjet limfatike, fijet retikulare prodhohen nga qelizat retikulare, të cilat konsiderohen tip i veçantë i fibroblastit. Qelizat e shvanit gjithashtu prodhojnë fijet retikulare të endoneuriumit, qelizat muskulare të tunika media të enve të gjakut dhe muskularis propria të traktit tretës, përveç fijeve tjera kolagjene, prodhojnë edhe fije retikulare. Në këtë foto mikroskopike të bërë me ngjyrimin për retikulin, si pas metodës së impregnimit me argjend, i vërejmë fijet retikulare me aranjimin tyre karakteristik retikular në formë rjete. Ky është një preparat i nyjes limfatike, ku në periferi dallojmë kapsulën e indit e nyjes limfatike, dhe ndërmjet fijeve retikulare këtu kemi qelizat limfoide në fazat të ndryshme të maturimit. Fijet elastike. Fijet dhe lamelat elastike sigurojnë bazën strukturale përmes të cilave indet mund të kthehen në dimensionet paraprake pas veprimit të forcave të tërheqjes. Veçoritë elastike janë si rezultat i konfiguracionit tridimensional të proteinës elastina, e cila veçohet me lakesa të shumta pa orientim të veçantë. Kjo protein, sikurse kolagjeni, është e pasur me aminoacidet prolin dhe glicin. Distribucioni i çrregullt i glicinës si aminoacid hidrofob mundson lakesat irregulare të kësaj proteine. Elastina përmban edhe dy aminoacide të veçanta, desmozin dhe izodesmozin, të cilat janë përgjegjëse për lidhjet kovalente të molekulave të elastinës. Pra, kemi këtu. Janë përgjegjëse për lidhjet kovalente të molekulave të elastinës me njëra tjetrën. Këto lidhje kovalente janë shumë më të forta se lidhjet hidrogjenore të heliksit të tretësh të kolagjenit. Fibrilina ne është gjithashtu një glikoprotein e cila bën pjesë në ndërtimin e fijeve elastike. Fijet elastike kanë boshtin kryesor të elastinës, për rreth të cilit gjendet rrjeta e fibrilinës. Për dallim nga fijet elastike, lamelat elastike janë të përbëra vetëm nga elastina, pa mikrofibrile të fibrilinës. Në vizatimin për fundi, shohim fijet elastike, pra, ose të themi kështu, proteinën elastinë në konfiguracionin e saj tridimensional,
në gjendje të relaksuar dhe pas aplikimit të forcës tenzive. Dhe shihet se në gjendje të relaksuar, proteina elastin është e aranzhuar në formë të çrregullt kështu, kurse pas tërheqjes ndron formën, kurse pas tërheqjes, pas lirimit të forcës tenzive, ajo kthehet prapë në gjendje të relaksuar. Fije dhe lamelat elastike janë përbërësit kryesor të murit të arterieve të mëdha elastike dhe ligamenteve elastike apo ligamenteve vertebrale, gjithashtu të bronkioleve, lëkurës dhe kërcës elastike. Lamelat elastike prezentohen si shtresa jo fibrilare të elastinës. Fije dhe lamelat elastike prodhohen nga fibroblastet dhe qelizat e muskulaturës së lëmuar. Fijet elastike janë më të holla se fijet e kolagjenit. Këto rrall e arrin trashësinë prej 1 mikron dhe janë të gjatësisë së papërcaktuar. Fijet elastike zakonisht janë të ndërthurura bashkë me fijet e kolagjenit në proporcione të ndryshme. Në këtë mënyrë kufizohet distendimi i tepër i indit. Një foto mikroskopike e fijeve të, e cila tregon pra fijet e elastinës, fijet e holla të elastinës. Pastaj kemi edhe disa fije më të trasha të kolagjenit. Natyrisht edhe disa kapilar, një kapilar ku identifikojmë disa eritrocite brenda, ndoshta një limfocit brenda intraluminal dhe bërthamat e qelizave endoteliale. Lënda bazale e indit lidhor. Lënda bazale apo substanca bazale e mbush hapësirën ndërmjet qelizave dhe fijeve të indit lidhor. Substanca bazale është e kthjellët, viskoze dhe jargore. Ka përbërje të madhe të ujit dhe në aspektin struktural nuk veçohet me ndonjë karakteristikë morfologjike. Në ngjyrimet rutinore, hematoksilin dhe eozin, lënda bazale nuk merr ngjyrë, po prezentohet si hapsir e zbrazët në sfond të qelizave dhe fijeve të indit lidhor. Lënda bazale paraqet mediumin në të cilin ndodh shkëmbimi ndërmjet gjakut, limfës dhe qelizave. Të gjitha produktet metabolike që lëvizin ndërmjet sistemit vaskular dhe qelizave duhet të difundojnë në lëndën bazale të indit lidhor. Substancat e absorbuara nga epiteli i traktit tretës duhet të kalojnë në për lëndën bazale të indit lidhor për të deportuar në qarkullim të gjakut. Në aspektin kimik, substanca bazale përbëhet nga komplekset e glikozaminoglikaneve, proteoglikaneve, acidit hialuronik dhe glikoproteineve. Glikozaminoglikanet janë polisaharide që përbëhen nga njësit e përsëritura të disaharideve. Njëri nga karbohidratet në këto disaharide është glukozamina. Glikozaminoglikanet janë të përbëra nga disa qindra molekula të karbohidrateve. Proteoglikanet janë makromolekula të përbëra nga proteina qendrore, me të cilën në mënyrë kovalente janë të lidhura shumë glikozaminoglikane. Nga boshti i proteinës rrezatojnë në mënyrë radiare molekulat e glikozaminoglikaneve, duke japë pamje të një brushe të epruvetave laboratorike. Acidi hialuronik, derisa glikozaminoglikanet janë të përbëra nga disa qindra molekula të karbohidrateve, acidi hialuronik është makromolekul që përbëhet nga mijëra molekula të karbohidrateve. Kjo molekul nuk lidhet me proteinë për të formuar proteoglikane, por lidhet në mënyrë indirekte me proteoglikanet përmes disa proteineve specifike lidhëse. Glikoproteinet janë në lëndën bazale janë molekula të dominuar nga komponenta proteinike për të cilën janë të lidhura karbohidratet. Duhet përsëritur se përveç glikoproteineve të lëndës bazale, edhe kolagjeni dhe elastina janë glikoproteine në aspektin molekular. Pra kjo është një vizatim i cili praktikisht në një formë skematike i prezenton makromolekulat e lëndës bazale. Kemi fibrilet e kolagjenit dhe këto struktura praktikisht janë proteoglikanet ku në qendër kemi boshtin e proteinik kurse nga jo rrezatojnë molekulat e glikozaminoglikaneve. Në anën tjetër, acidi hialuronik është i prezentuar me këta shiritat e gjelbërt i cili lidhet me proteoglikanet përmes
këtyre proteineve lidhëse ose linker proteineve. Organizimi i lëndës bazale. Edhe pse as në mikroskopi elektronike nuk prezentohet me veçori karakteristike strukturale, lënda bazale në aspektin molekular është shumë e organizuar. Proteoglikanet formojnë agregate të mëdha përmes lidhjeve jo kovalente dhe rregullojnë madhësinë dhe aranzhimin hapsinor të fibrileve të kolagjenit. Për shkak të ngarkesës së lartë anionike, agregatet e proteoglikaneve reagojnë me kationet duke rregulluar kështu difuzionin e elektrolitëve dhe ujit. Gjithashtu agregatet e proteoglikaneve rregullojnë shkallën e viskozitetit të indit lidhor. Sa i përket variacionit struktural, në tipet e ndryshme të indit lidhor, lënda bazale mund të dallojnë në aspektin e përbërjes dhe dendësisë. Koncentrimi i ndryshëm i makromolekuleve të caktuara dhe mineraleve në lëndën bazale është përgjegjës për dallimet e dendësisë, fortësisë dhe permeabilitetit të tipeve të ndryshme të indit lidhor. Qelizat e indit lidhor mund të klasifikohen në qelizat të përhershme ose rezidente dhe qelizat të përkohshme ose tranzitore. Tipet e qelizave prezente në indit lidhor dhe numrat relativ të tyre tregojnë për gjendjen funksionale të indit lidhor. Për shembull, inflamacioni akut apo inflamacioni kronik. Fibroblasti. Fibroblasti është qeliza kryesore e indit lidhor. Fibroblasti sintetizon si fijet, që janë kolagjene, retikulare apo elastike, ashtu edhe molekulat e lëndës bazale. Në mikroskopi elektronike, fibroblasti ka formën e një veze të fërguar. Në sipërfaqen membranore të fibroblastit aktiv, ka thellime të cilat paraqesin zonat ku bëhet polimerizimi i molekulave të kolagjenit. Në disa inde, fibroblastet kanë mundësi të replikimit. Për shembull, në stromën endometriale, ato proliferojnë gjatë çdo cikli menstrual. Gjithashtu në lamina propria të mukozës së traktit tretës, ato replikojnë, migrojnë dhe diferencohen paralelisht me migrimin e qelizave epiteliale të kriptës mukozale. Fibroblastet më njëherë nën epidermis replikohen dhe migrojnë në shtresat e thella të dermisit. Miofibroblasti është qelizë hibride me veçori morfofunksionale ndërmjet fibroblastit dhe muskulaturës së lëmuar. Kjo qelizë përmban proteine kontraktile të aktinës, por nuk prodhon lamina eksterna. Miofibroblastet zakonisht shihen në indin e granulacionit dhe janë përgjegjëse për afrimin e buzëve të plagës. Miofibroblastet gjithashtu janë prezente në organe gjatë zhvillimit embrional të tyre, pra në fazat kur ndodhin procese të ndryshme morfogenetike. Miofibroblastet mund të komunikojnë njëra me tjetrën përmes lidhjeve komunikuese membranore, respektivisht gap junctions. Makrofagu. Makrofagu ose siti është qelizë fagocitare indit lidhor. Kjo qelizë ka origjin nga palca koskore dhe qarkullon në sistemin vaskular si monocit. Në zonat të caktuara futet në indin lidhor dhe diferencohet në makrofag, respektivisht histiocit. Si përfaqa membranore e makrofagut, zakonisht është irregulare. Makrofagu aktiv ka numër të lartë të lizozomeve. Fije të aktinës shihen nën membranë dhe përreth bërthamës. Në membranën e makrofagut ka receptor të shumtë për antitrupa apo imunoglobulina. Grimcat e ndryshme të rrethuara me antitrupa lidhen për sipërfaqen e makrofagut duke nxitur fagocitozën. Disa grimca, siç është karboni, celuloza dhe disa materiale inorganike, reagojnë me makrofagun në mënyrë elektrostatike duke nxitur fagocitozën në mënyrë jo imunologjike. Vakuolat që krijohen me fagocitimin e materialit të jashtëm quhen fagozome dhe këto pas fuzionimit, pra fagozome, dhe këto pas fuzionimit me lizozomet shëndrohen në fagolizozome. Me këtë rast bëhet zvërthimi enzimatik i materialit të fagocituar. Disa mikroorganizma dhe trupat të huaj janë rezistent ndaj enzimeve të makrofagut. Për shembull, bacili tuberkulozit, krimcat e pluhurit të fëngjillit e të tjera.
Në këto rrethana, makrofagot transformohen në qeliza të mëdha epitelioide apo bashkohen për të formuar qeliza gjigante multinukleare. Makrofagët janë të rëndësishëm në identifikimin e strukturave molekulare të organizmit, pra në procesin e tolerancës, identifikimin e strukturave molekulare të huaja dhe në identifikimin e strukturave të modifikuara të organizmit. Identifikimi i strukturave molekulare të huaja është i rëndësishëm për luftimin e mikroorganizmave patogjen të ambientit të jashtëm. Identifikimi i strukturave molekulare të modifikuara të organizmit është i rëndësishëm për eliminimin e qelizave të transformuara, për shembull qelizave tumorale. Makrofagët sintetizojnë enzime të cilat veprojnë në mënyrë brenda qelizore, në lizozome dhe jashtë qelizore. Makrofagët sintetizojnë enzime si qenë hidrolazat acidike, lizozimin, kolagenazat, elastazat, enzimet degraduese të proteoglikaneve e të tjera. Makrofagët gjithashtu sekretojnë produkte të cilat rregullojnë veprimin e qelizave tjera. Në këto produkte, në mes tjera, shbojnë pjesë edhe faktorët e rritjes së qelizave endoteliale dhe fibroblasteve, faktorët e rritjes së monociteve dhe granulociteve, dhe faktorët e ndryshëm mitogen, si qenë interleukina ne. Makrofagët sekretojnë edhe substanca, si qenë faktori kemotaktik për leukocitet polimorfonukleare, proteinat e sistemit të komplementit, faktorët imunosupresiv dhe disa inhibitor të enzimeve, si që është alfa-2 mikroglobulina. Makrofagët regulojnë përgjigjen inflamatore përmes substancave si qenë leukotrienet dhe prostaglandinet. Gjithashtu prodhojnë edhe substancën pirogjene, endogjene. Në proceset imunologjike, makrofagët funksionojnë edhe si qeliza prezentuese të antigenit ose antigen presenting cells ose APC. Gjatë proceseve imunologjike, makrofagët dhe limfocitet kanë komunikime të shumta dhe komplekse. Prezentimi i antigenit bëhet duke e lidhur për sipërfaqe apo duke e prezentuar në sipërfaqe pas fagocitimit dhe procesimit të tij. Pasi që makrofagu ja prezenton antigenin limfocitit të tipit ndemës ose helper T cell, vjen deri te një seri efekteve parakrine dhe endokrine të mediatorëve të prodhuara nga limfociti ndemës në limfocitet tjera B dhe T dhe në vetë makrofagun përmes sinjalit kthyes. Interferoni gamma është një substancë e cila prodhohet nga limfociti T ndemës, e cila në mënyrë kthyese bën stimulimin e makrofagut me çrast rrit aftësinë e tij shkatëruese. Makrofagut fagocitejnë dhe zbërthejnë bakteriet, qelizat e dëmtuara, leukocitet polimorfonukleare të vdekura, fibrinën dhe matriksin ekstracelular. Aktiviteti i makrofagëve është esencial për stimulimin, proliferimin dhe migrimin e fibroblasteve dhe qelizave endoteliale në vendet e inflamacionit. Nëse inflamacioni dhe aktiviteti i makrofagëve ndalohet, si për shemb me rastin e aplikimit të kortikosteroideve, atëherë proliferimi i fibroblasteve dhe vaskularizimi ngadalsohet dhe kjo rezulton me ngadalsimin e shërimit të plagës. Pra, makrofagu është një qelizë relativisht e madhe, e cila ka një bërthamë ovale dhe e cila kryen procesin e fagocitimit. Në tekstin më herët përmendëm se disa agjens, si që në përshembul bacili i kohut, pas fagocitimin nga ana e makrofagut, pas fagocitimit nga ana e makrofagut, ndodh që të jenë rezistens në mekanizmat degradues të makrofagut. E përmendëm se makrofagu funksionon si qeliz antigen prezentuese përmes pra ka në sipërfaqen e saj ka molekula përmes të cilave bën prezentimin e antigenit dhe këtë ja prezanton limfocitit T ndihmës. Pra helper T
T-cell, limfocyte T-endemës, cilë është CD4 pozitiv. Njëkohësisht, qënë sinjale stimuluese, si që është interleukina 1, interleukina 12, TNF alfa, dhe më thonë këto janë sinjalet për mes të cilave makrofagu e stimulan limfocitin të ndihmës. Dhe ky ja kthen sinjalin për mes interferonit gamma. Dhe ajo, që ka ndodhë të rasti bacilit të kohët, të infekcioni me bacilin e kohët, ose bacilin e tuberkulozit, ajo që ndodhë është që pas këti kostimulimi me interferonin gamma, nga ona limfocitit të endemës, vjen deri të transformimi i makrofagut në një qelizmë të madhe, që quhet qeliza epiteloide. Quhet qeliz epiteloide, sepse dihet se qelizat epiteliale janë qeliza të mëdha dhe kanë citoplazmë të bollshme. Për këtë arsye, qeliz quhet qeliz epiteloide. Dhe me që në qelizën epiteloide perziston edhe mëtutje bacili i tuberkulozit, atëherë ndodh që disa qeliza të tilla bashkohen dhe krijojnë një lloj konglomerati që quhet qeliza gigante multinukleare. Një qeliz karakteristike gigante multinukleare, e cila i ka bërthamat e aranzhuara në formë harkore kështu, ose në formë të patkojit, kjo qeliz ndryshe quhet qeliza gigante multinukleare e tipit Langhans. Langhans. Pra, kemi kështu një sekvencë të transformimeve morfologjike të makrofagut, dhe gjithashtu do të vizatoj prap bacilin e kohët, i cili më tutje vazhdan të perzistojnë në citoplazmën e kësaj qelize. Përveç interferonit gamma, që prodhohet nga limfocitet T ndihmëse, këto prodhojnë edhe një sër faktorësh tjerë, për shembull njëri nga to është interleukina 2, përmes të cilës bën stimulimin e vetvetes, dhe që ka ndodhë vjen deri te shtimi i numrit të limfociteve T ndihmëse, dhe në këtë mënyrë vjen deri te rritja e përgjegjes imunologjike. Tjetër faktor që ka prodhon limfocitit T ndihmës janë gjithashtu për shembull interleukina 4, interleukina 5, interleukina 6, përmes të cilëve stimulon limfocitet tjera B dhe T. Dhe këto proliferojnë gjithashtu, pa limfocitet B dhe limfocitet T, të tuberkulozit kryesisht janë limfocitet të tipit B, dhe vjen deri te proliferimi i këtyre limfociteve për rreth. Makrofagu në fakt prodhon edhe disa faktor. Një nga faktorët që prodhon makrofagu, për shembull, është faktori, për shembull, një faktor tjetër është edhe fibroblast growth factor. Okay. Ky nga vetë fjala fibroblast stimulon proliferimin e fibroblastëve. Në fakt, nga qelizat mezenkimale të padiferencuara
këto transformohen në qeliza miofibrobloste, cilat kanë fije të aktinës në brenda, që dhe me thonë kanë mundësi të kontraksionit, dhe ky kontraksion i shërben për lëvizshmëri, në mënyrë që këto të arrin deri te vatra e procesit që është duke u zhvilluar, dhe kur arrin në vatrën e këtij procesit, atëherë maturohen ose diferencohen në fibroblaste, dhe këto fibroblaste më tutje prodhojnë kolagjenin, dhe përmes këti kolagjeni, dhe përmes proliferimit të këtyre fibroblasteve, atëhere me që shkaktari nuk mund të shkatrohet, përshkak se po perziston edhe më tutje, atëhere kalot në planin B, që është plani i izolimit të procesit. Fibroblastet, këto makrofagët, prodhojnë gjithashtu edhe VEGF, Vascular Endothelial Growth Factor, i cili stimulon pericitet, për shembull nëse kemi një NGO këtu, një enë gjaku, atëherë, që ka gjejmë në tunika adventicia të enëve të gjakut, janë pericitet të cilat në ndikimin e VEGF fillojnë të proliferojnë në drejtim të procesit dhe shkaktojnë vjen deri te neovaskularizimi, krijimi i vazave të reja të gjakut, pra. Në ndikimin e vascular endothelial growth factor. Okay? Mastocitet janë kanë priordin nga qelizat om të palcës kockore. Ato koncentrohen dhe diferencohen në zonat përreth enëve të gjakut të indit, në indin lidhor subepiteliar të lëkurës, traktit tretës, sistemit respirator dhe traktit gjenito-urinar. Pra në zonat kufitare të organizmit me ambientin e jashtëm. Pas diferencimit, mastocitet kanë jetë të gjatë. Mastocitet janë qeliza ovale me bërtham qëndrore dhe kanë granulat të shumta bazofile intracitoplazmatike. Granulat e mastocitetve përmbajnë disa substanca vazoaktive dhe imunoreaktive, si që është histamina. Lirimi i kësaj substance shkakton rritjen e permeabilitetit të enëve të gjakut dhe edemën e hapësirës jashtëqelizore. Heparina është substancë antikoagulante dhe antilipemike. Faktori kemotaktik eozinofilik i anafilaksës është substancë e cila shkakton kemotoksin e eozinofileve në drejtim të vendit ku ka ndodhur degranulimi i mastociteve. Mastocitet kanë receptor për imunoglobulinat E, dhe degranulimi i mastocitëve ndodh pas lidhjes së antigjenit me dy molekula të imunoglobulinave E në sipërfaqen e mastocitit. Në këtë preparat mikroskopik shohim një mastocit dhe shohim se citoplazma është e mbushur me granula të shumta të kaltërta ose granula bazofile, pra. E përmendëm se mastocitet kanë receptorë për imunoglobulinat E. Pra, imunoglobulinat E mund të ngjiten në sipërfaqe të mastocitit. Dhe në rrethonat kur një sekond, në rrethonat kur një antigjen i caktuar zakonisht janë alergjenet, substancat alergjene, ngjitet në dy molekula të imunoglobulinëve E, pra i urzon dy molekula të imunoglobulinëve E, atëherë vjen deri te procesi i degranulimit të mastocitëve, pra vjen deri te lirimi i granulave në sipërfaqen e jashtme, hapsirën e jashtme dhe vjen deri te efektet vaskulare të
histamines. Nëna e djathtë kemi pra një fotografi elektron mikroskopike, ku e shohim mastocitin me granulat e shumta bazofile, pra intracitoplazmatike, dhe në qendër shohim bërthamën. Këtu kemi anë afërsi një limfocit. Adipocitet janë qeliza mezenkimale të specializuara për depozitimin e yndyrrave neutrale ose trigliceridëve. Këto qeliza diferencohen nga fibroblastet dhe qelizat mezenkimale të padiferencuara. Citoplazma e adipocitit është dominuar nga një vakuol e madhe lipidike, e cila e shtyen bërthamën në periferi. Pra, në këtë preparat mikroskopik, shohim adipocitet, të cilat krijojnë praktikisht një lloj rriete këtu, ku citoplazmat e tyre janë të mbushura me një vakuol lipide, e cila sposton bërthamat në periferi. Në qovë se e vizatojmë një adipocit, atëherë bërthamën e kemi një në periferi, dhe citoplazma është e mbushur me një vakuol të madhe lipide, me ngjyrë të verdhe. Duhet se kurse gjatë fazave të procesimit indoor, procesimi indoor për do të thotë për punimin e preparateve mikroskopike, gjatë këtyre fazave të procesimit indoor, zakonisht nga substancat që përdoren, trigliceridet zbërthehen dhe largohen nga qelizat, kështu që mbesin vetëm hapësirat e zbrazda në adipocite. Qelizat mezenkimale ama dhe pericitet. Qelizat mezenkimale am dhe pericitet. Në shumë inde të organizmit të rritur, ekzistojnë qelizat të quajtura qelizat mezenkimale ama. Për dallim nga qelizat am embrionale, këto qeliza kanë aftësi më të kufizuara të diferencimit multipotent. Pra, kryesisht drejt një vije të caktuar qelizore, për shembull, qelizat mezenkimale të padiferencuara të palcës kockore mund të gjenerojnë osteoblaste, kondrocite, adipocite, qeliza të muskulaturës dhe qeliza endoteliale. Gjithashtu qelizat të ngjashme gjenden edhe në indin lidhor të shkriftë dhe luajnë rol në proceset të shërimit të plagës dhe të neovaskularizimit. Pericitet që gjenden përreth kapilarëve dhe venulave janë qeliza mezenkimale të padiferencuara. Gjatë procesit të shërimit të plagës, fibroblastet dhe enët e gjakut zhvillohen nga qelizat mezenkimale am, të cilat gjenden në tunika adventicia të venulave. Pra, folëm për qelizat rezidente ose qelizat e përhershme të indit lidhor, pra përmendëm fibroblastin, makrofagun, mastocitet, adipocitet, tani disa fjalë për qelizat tranzitore të indit lidhor. Qelizat tranzitore të indit lidhor janë pra limfocitet, plazmaqelizat, neutrofilet, eozinofilet, bazofilet dhe monocitet, të cilat hyjnë në indit lidhor gjatë inflamacionit akut dhe kronik. Limfocitet janë përgjegjëse për përgjegjen imune. Ato janë qelizat më të vogla të indit lidhor me diametër 6-8 mikron. Kanë sasi të paktë të citoplazmës, lehtësisht bazofile dhe bërthamë bazofile të dominuar nga heterokromatina. Limfocitet mund të janë limfocite B dhe limfocite T. Limfocitet B dhe limfocitet T naive nuk dallojnë në aspektin morfologjik njëra me nga tjetra, pra janë identike në aspektin morfologjik. Mirë po, në aspektin biologjik dhe funksional kanë dallime të mëdha. Limfocitet B naive përmes një procesi të diferencimit transformohen në qeliza, pra qeliza plastike
Listo. Dhe në fund të këtij procesi të diferencimit i japin dy qeliza, qelizën e memorjes, e cila ka informatën për antigjenin e caktuar, dhe në plazma qeliza, të cilat janë qelizat që prodhojnë imunoglobulinet. Pra, kjo është plazma qeliza. Plazma qeliza. Në anën tjetër, limfocitet T mund të jenë të ndryshme. Limfocitet T mund të jenë ndihmëse, helper. Dhe zakonisht këto janë qeliza CD4 pozitive. Mund të jenë citotoksike. CD8 pozitive, mund të janë supresore, gjithashtu CD8 pozitive. Në limfocitet T kemi edhe qelizat NK, që janë qelizat pak më të mëdha, po në K qeliza, në NK cells, ose natural killer cells, qelizat vrasëse. Qelizat gjithashtu me disa granula intracitoplazmatike, që quhen large granular lymphocytes e tjera. Plazmaqelizat janë me origjinë nga limfocitet B dhe janë përgjegjëse për prodhimin e antitrupave ose imunoglobulinave. Këto qeliza gjenden në indin lidhor të shkreftë dhe në organet limfatike. Janë relativisht të mëdha, rreth 20 mikron, kanë formë ovoide me citoplazmë të bashkë bazofile dhe bërtham ekscentrike. Në hapsirën perinukleare gjendet një zonë zbete që i përgjigjet kompleksit të Golgjit. Pra, plazma qelizat janë qeliza ovale, relativisht të mëdha. Kromatina ka një tekstur të veçantë, si kurse rota e qereve ndryshe që juhët. Kështu, nëse kemi parasysh, dhe me thonë kemi bërtham, citoplazma është bazofile, citoplazma është bazofile, dhe në zonën perinukleare këtu, në zonën perinukleare, kemi një zonë të zbetë karakteristike, një zonë të zbetë, kjo zona zbet që i përgjigjet kompleksit të Golgjit. Neutrofilet janë karakterizohen me bërtham të lobozuar, kanë 3 deri 5 i ka 3 deri 5 lobe dhe granula citoplazmatike që nuk tregojnë afinitet as për ngjyrëra bazike as për ato acidike. Për këtë arsye emërtimi neutrofile. Këto qeliza migrojnë nga qarkullimi i gjakut në zonat e dëmtimit indoor ose të infeksionit. Pra, neutrofili është qelizë e cila i ka bërthamën e segmentuar dhe kjo i ka dikun 3 deri 5 lobe dhe këto lobe janë të ngjitura njëra me tjetrën me shirita të kromatinës. Dhe në citoplazmë përmban disa granula të imta, të cilat nuk janë as eozinofile, as bazofile. Për këtë arsye, quhen neutrofile. Në anën tjetër, kemi Pra, këtu patëm neutrofilet, në anën tjetër kemi eozinofilet, karakterizohen me granula të mëdha citoplazmatike, eozinofilike dhe bërthama me dy lobe. Edhe këto migrojnë nga qarkullimi i gjakut në zonat e dëmtimit apo inflamacionit. Dhe atë më së shpeshti në zonat e proceseve alergjike, infestimit parazitar apo të inflamacionit kronik. Pra, eozinofili është një qelizë e cila bërthama e të cilës i ka dy lobe
dhe karakterizohet me granula të mëdha të kuqe, për këtë arsye quhen eozinofile. Në anën tjetër kemi edhe bazofilin. Bazofilet i përgjojnë mastocitëve për nga funksioni, përbërja granuleve dhe receptorëve si përfaqësor për imunoglobulinat E. Në disa përgjigje imune, bazofilet migrojnë nga qarkullimi në indin lidhor. Bazofilet, njëjtë sikurse eozinofilet, e kanë bërthamën e përbërë nga dy segmente, pra njëjtë sikurse te eozinofili. Dhe karakterizohen me granula të mëdha bazofile të shumta, gjajshëm si te mastociti, të cilat në fakt shpesh edhe e mbulojnë bërthamën, dhe bërthama vështirë mund të vizualizohet. Monocitet, ashtu si është përshkuar më lartë, monocitet migrojnë nga qarkullimi në indin lidhor, ku diferencohen në makrofag. Pra, monocitet janë qelizat të mëdha, të cilat kanë një bërthamë ovale, dhe me citoplazmën këtyre mund të ketë disa vakuola intracitoplazmatike, që reflektojnë këtë funksionin e lizozomeve, fagozomeve e tjera. Dhe kur dalin këto në inde, atëherë shëndrohen në qeliza, të cilat ne i njohim me emrin histiocite ose makrofag. Sa i përket histogjenezës dhe origjinës embrionale të indit lidhor, shumica e tipeve të indit lidhor kanë origjinën nga mezoderma. Gjatë zhvillimit embrional, mezoderma proliferon dhe diferencohet në drejtim të mezenkimës primare dhe sekondare. Në anën tjetër, në regjionin kranial, të gjitha indet, përfshi edhe indin lidhor, kanë origjinë neuroektodermale, respektivisht nga ektoderma. Ju falenderoj për vëmendjen.